Kërkesa e bashkisë Lezhë për të kaluar në këshill një vendim që i hap rrugë grantit prej 3 milion lekësh, akorduara nga PNUD, ka sjellë sërish përçarjet e këshillit, ndërsa kanë gjallur debate mes kreu të këshillit bashkiak, Agustin Marku, dhe kreu të grupit demokrat, Tonin Uldedaj. Për këtë situat, ka reaguar kreu i bashkisë Tushaj, si dhe kreu i grupit demokrat Uldedaj, duke konsideruar mos përfshirje në rendin e ditës të këtij fondi, si ngërçin e radhës në këshill. Qoftë sekretari i bashkisë kërkoi me fut 3 milion lekë në bashkinë e Lezhës, që bashkia jena, ne jena përfaqësues kësaj. Edhe juve, zotë kryetar, shkelni me dy kom rregullore. Ti ke shkel, aty ke shkel. Kur thu, kush është dakord me atë kryetari i bashkisë? Ti tregon votën tënde, haptas, këtu zotë i ke shkel. Po kush është? Ke hyrë me bë politikë, po. Çon till, ke hyrë këshill për me shëndet komunitetit. Nuk ka nevojë që të bëhet pjesë kaq shumë debati dhe ta hedhin ngjersh këshillin bashkiak. Ju lutem zotë kryetar, orientojeni drejt antarëve të këshillit bashkiak. Do t'ju bëjmë çfarë qytetarëve se ku është ngjerçi dhe ku është konkretisht problemi. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kreut të këshillit Agustin Marku, i cili ka deklaruar se ngërçi në këtë institucion ka ardhur pasi nuk ia realizuar të ardhurat. Na vjen një projekt vendim thotë shtot struktura bie dhe parat na i vjen PNUD-i, na vjen projekt vendimi tjetër strukturë dhe buxhet sbashku, kur nuk mund të bëhen sbashku në një vendimmarrje, sepse janë vendime të ndryshme dhe sot themi po ta kalojmë kështu sigurisht. Unë nuk mund t'ja lejoj vetes si këshilltar, s'po flas si kryetar këshilli, që të bëjnë gabime të tilla. Pa pajtueshmëri me vendimin e kreu të këshillit bashkiak për vendimet e marra prej ti, kanë paraqitur dhe disa këshilltar të cilët kanë bojkotuar mbledhje në shenjë proteste. Pas këtij momenti mbledhja ka vijuar me minimumin e korumit të tij, ku vëmendja kryesore është kushtuar sërish mungesës të të ardhurave në bashkinë e Lezhës.